Se the qedova, sa? Qedova për pjesën e prekjes, pra. Po pse u preke? Sepse është është vërtet raport shumë, është raport i pazëvendësueshëm absolutisht. Faleminderit Ana për letrën. Shikoj se ajo pjesa e parë nuk është shaka. Ajo do largohet vërtet, ka vendosur vërtet largohet nga Shqipëria. Unë di që edhe ti po bën shaka tani. Na e than edhe dhe donte që ta merrje me sportivitet, donte që ta bënte pak më, ke parasysh, më smooth. Pak më smooth, ha. Dgjoj, unë e marr me sportivitet i ke nga vendi se mendoj që njeriu hyp në avion dhe kthehet për 2 orë ose për 1 ose për 3. Sërish, kështu që nuk e besoj. Gjithsesi do kur të mbarojmë misionin do i bëj telefon. Do e kishe problem ikjen e saj, largimin e saj nga Shqipëria? Ne jemi mësu, po thuj se me u taku dit për dit, edhe për me pikafe, ose për me dalë, ose për me... Edhe pjesa që thot fansja me madhe është vërtet, është aty në gjdo aktivitet dhe në gjdo event dhe në gjdo gjë është, le temi vjen e parë dhe ikën e fundit me një përfshiri dhe angazhim të pa zëvëndësushëm, si që ka thënë. Por që gjdo gjë që i shërben njëri u të mirë, ajo duhet bërë, që ofse do iki. Ta marrë telefon sa të marrojnë të pysë ku dhe i. Merre tani po të duash. Nuk e kam telefonin, e kam lënë në... A, oke. Mos e kene thënë të fiki telefonin. Po, afrojnë nga mikrofonit, a gjëjmë dhe ne qëfar thot. Ana, Shqipëri që e ke. Jo, hape me speakerphone të lutëm. Prisa, po e hape me speaker. Alo, janë në Shqipëri është. Më të gjënë, prit, ta vejtë e mikrofoni. Po, jeni me qënë? Po pra, ja këtu, u zbulua letra, u zbulua dhe që do ikësh jashtë. Okej. Ja, se... Ha, është e vërtet apo jo? është e vërtet, thonë apo do rishë. Po mërë po është, je në pritë se nuk të marrë do të me video që të shofësh. Jemi në emision të uaj. Jemi në emision. Jese ka pa pregatit. Jo, dori. Mirë. Këtu që ka. Ana, ne i kemi thënë që ti do ikësh nga Shqipëria, kështu që a i do të ditë të vërtetën. E gjënë? Jo, nuk e gjënë. Më kanë thënë që ti do ikësh nga Shqipëria, kështu që unë duat të ditë të vërtetën. Tani je... Nuk i kje, më t'ki verak. U ike ti për koncert ose për tur... Okej, kjo quhet. Për tur po, për tur. Okej, mirë. Mirë, faleminderit. Ciao. Do ike ti është për koncert? Pashu. Kur të ike unë për koncert, do vi, po. Sepse, me thënë të drejten, unë kam pas edhe një tip që po e ndryshoj pak me njerëzit e afërt pakten, që unë edhe kur ikja për një koncert ose për diçka, nuk i thoja asë njeri ju. Edhe thjesht i qoja në i video, për shëmbull në Gjermani duke lujt edhe ishin këshumë. Kam qenë shumë i mbyllë. Edhe, kështu që heret, tani këto të ardhshme duhet filloj t'i marrë me vete edhe. Edhe fansat e zjarët. Të marrë shmotrën me vete? Motrën, pëse jo. E ke problem ndarjen? Ka? Ndarjen me të dashurit, me të afërmit, me motrën, me të dashurën. Përgjithsisht unë jam su me njerëz, kështu që... So. Do më dhe më pëlqen edhe pjesa vetëm. Do shtë më pëlqen se di që e kam... Janë njerëzit aty, po unë, po të zjetë tri vetëm, nuk e di. Por që... Look at you.